Halo, s'kan dalë më të prita? Maloj, dikurat 18 orë, po. Aje lodhë? Po, do kështë që i lodhë. Balë, po, se s'kime... E, dhe vlau me të vënu. S'kime mujtë as me fjetë. Zakon nështë që këllodhë as bi, se tani do të më shku të dentisti. Ajtë se këtë dentisa dhe liri kema. Duhet banesa, duhet sigurimet, jënë punë, kush me të gjithë ato? Për shëndetje, halo s'kan dalë më të prita? Halo s'ka dalë, ka një të e prit, kuj s'ka dalë më të marë? Vlau, vlau, kena mi bërtit, vlau, kena mi bërtit kësë metë. Sa ki me najta, prej ka irda? Prej Amerike, një dy. Prej Amerike, sa u thove lartë, sa të rarru? Malo, e dikurat 8 më të urë, po. Aje lodhë, po do kështë që i lodhë. Balë, po, se s'kime... E dhe vlau me të vënu. S'kime mujtë as me fjetë. A patët na i dalesa, apo drejtë? Jo, veç një atë tre fluturime, o duf minderu. Tre fluturime? Ja, dhe jarë. Për vitërjerë, dhe? Vallaj, rrasi e mërgjente patëm e do të gjësë qështë në harë. Qështë e po të ashtë këtë liberalizimin e viza? Për pasë në harë? Pa, ishtë është një sandë që o duf më bu mëti. Po, gjithdo qytetarë, gjithdo qytetarë Kosovë që duhet me pas drejtën me dalë. Edhe na si kërbeqarë nuk është mirë, përshamu me thonë, kërkujna mos dilë me provu edhe ti fotin tonë, se nështë atë tesë, nështë nuk tesë. A do mi priti atë jam e ka? Kështë me, për në Amerikë, nështë asë besoj që vinë veç. Po, në Amerikë vinë, dhe na atë vynë grinë korda për atë. Qashtu. Po, më rëndësi, më më numja unë i muka. Po, me që tha mësi, që ake mësi, pëse jo. Falënderit që. Falënderit. Po tjeta. A e mirë. Që në mësi e ti. Që shka lutë në aeroplan. Mirë, vëllë. A u drellë heq? Jo, fërët jo. Qëtu ta? E mi mësu të shmonë, nuk është problemë. Që sa vjetë i mësu? Me thotë rejtë mund që njështë e 2 vjetë jo ma tje, me aeroplan. Nuk vi shpesh shumë, me kerën në kerën e dushëm. Kerën, skifajrë. Qisë uvi nuk pota që, po qika vëlloj me dhonër. Vishë ku më kanë thonë, e kanë zirë biletën e ka, vishë ku më kanë thonë, babi ki marë me neve edhe, ma lenë kerën nga rashtë. Mirë të pas kamë. Qëfar televizion jini? Sokin e menajt, na jena duka gjini, sokin menajt. A duka gjini? Unë nuk o menajt, një mujtë dhe do menajt, dhe më knoqë. Një mujtë dhe, qa do me bo që po të du më knoqë, qa ke bo plan? Qëta e ki mek, për shëndetje. I ka orë dhe qika e mëreja me gjithë djallim me nip, do dalim i kusmet këtë muna me hongër, me pi, me nejtë. A ke bua, kina i sem krytë që ke thonë qëtë pushim një mujtë që të duhet? Po, me të thotë drejten një ligje, do të qëkoj kusmet më kënjohës një dhe dita dyja. Ku? Në pej. Në pej? Po. Do të qëkoj një dyja dhe dita dyja. Vitin e ri, ku kërkim me pri? Vitin e ri, me familje, në shpe, me familje, po, me familje, po. Qysh pi pre tashit një anari, qysh e kemi po, qysh pe shif një pi ashtit, se na pi mrenit pe shumë ndryshë, po jeshtë... Në shfar aspekti? Po, që po heken vizat? Të vizat si po heken, në shkjo shme që me dimi e, me dhe shumë shokve dhe shka kumë përcila në intervjista që kumë përcila, në lizoj shumë, këta të rritë ju ka tek, në kry ju ka thuj një qopë, po dhe kanë me ardhë, kanë më këthy, edhe kanë me thonë që ta persona, si pa thonë të në me shku, kanë me thonë kur nuk e në marrë. Se po thonë? Pse tash për shambull, për më ardhë në Gjermoni, në Austrijëm, ku që ko në Evropë, duhet banesa, duhet sigurimet, jënë punë, kush me të gjithë të punë? Po që shike bo të i bojmë, allëna? Po në regullo, po vetë mu që kom hekune. Po allëna,